Ibn Tejmije, të qënurit të rob i Allahut, me emrin Allahut mëshiruesit mëshirëbërësit. Falemderimi takon Allahut, atë e falemderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Të ka i kërkojmë strehim prej të këqijave të veteve dhe punëve tona. Kë udhëzon Allahu nuk ka kush e humb dhe kë e humb ai nuk ka kush e udhëzon. Dëshmoj se Allahu është një i vetëm, pa ortak. Ska zot tjetër përveç ti, si dhe dëshmoj, se Muhammedi është rob dhe i dërguar i ti. O ju që keni besuar, kini frikë Allahun me devotshmëri të vërtet, dhe mos vdisni ndryshe, veç se duke qenë musliman. Ali Imran, ajeti 102. O njerës, jini të bindur ndaj zotit tuaj, e cili ju krijoi nga një njeri i vetëm, dhe nga i krijoi shoqin e tij. E prej tyre dyve u shtuan shumë burra e gra. Dhe keni frikë Allahun në të cilin betoheni dhe keni kujdes fare fisin. Vërtet Allahu është kurdoherë gjithvëzhgues mbi ju. Nisa ajeti 1. O ju që keni besuar, plotësoni detyrimin ndaj Allahut. Keni frikë atë dhe flisni të vërtetën. Ai do t'ju drejtojë ju tek veprat e mira dhe të drejta, e do t'ju falë juve gjunahet. Dhe kushdo që i bindet Allahut edhe të dërguarit të ti, me të vërtet ka arritur fitoren më të madhe. Ahzab, ajeti 70-71. Pyetja e parë. Dietari nderuar, mbrojtësi i sunetit të dërguarit Allahut a.s. dhe kundështuesi i bidatit, Shejul Islam, Ahmed ibn Abdul Halim, ibn Tejmije, Rahimahullah, është petur për ajetin. O ju njerës, adhurojeni Zotin tuaj. Bekare ajit 21. U pyet se çfarë është adhurimi dhe kush janë degët e tij. Ai përfshin të gjitha çështjet e fesë apo jo? Kush është kuptimi i vërtet i udubijes, si adhurimit? A është udubia grada më e lartë e adhurimit në dunja dhe në ajret apo ka ndonjë gjë tjetër më lartë se ajo? Kjo është çështja që do të sqarohet në këtë libër, në dashtë Allahu. Kuptimi i ibadetit. Fjala ibadet, adhurim, përfshin çdo gjë të cilin Allahu e do dhe është i kënaqur me të. Qofshin ato fjalë ose vepra, të hapta apo të fsheta. Kështu për shembull, namazi, zekati, agjërimi, haxhi, thënia e së vërtetës, përmbushja e amanetit, sjellja me respekt e dashuri ndaj prindërve, ruajtja e marrëdhënieve farefisnore, mbajtja e premtimit, urdhërimi për të mirë ndalimi nga e keqja, xhihadi kundër mosbesimtarve dhe hipokritëve, sjellja e mirë ndaj fqinjeve, jetimve, të varfërve, udhëtarve, skleverve dhe kafshëve, lutja, përmendja e Allahut, leximi i Kuranit, si dhe të gjitha punët e tjera të mira, konsiderohen adhurime. Ibadeti është gjëja kryesore që Allahu e do dhe është i kënaqur me të. Ky është edhe qëllimi i krijimit. Dhe unë i krijova, xhinët dhe njerëzit, veç se për të madhuruar mua. Dharia ajeti 56. Ky është dhe mesazhi i çdo të dërguari. Adhuroni Allahun, ju nuk keni zot tjetër përveç ti. Araf ajeti 59. Hudi, Saliu, Shuajbi dhe të gjithë të dërguarit e tjerë u përcollën të njëjtin mesazh popujve të tyre. Allahu thotë: ne dërguam në çdo popull të dërguar që t'u thonë: adhuroni vetëm Allahun, e largojuni djajve. Por pati nga ata që Allahu ju udhëzoi dhe pati nga ata që e merituan dhe ju bë pashmangshme rrugë e gabuar. Udhëtoni pra në përtogë dhe shihni se si ishte fundi atyre që përgënjeshtruan. Në Al ajeti 36. Dhe ne nuk kemi sjell ndonjë të dërguar para teje, et mos i kemi shpallur, që nuk ka të adhuruar me merit veçmeje, pra më adhuroni të vetëm, e mbi ajeti 25. Nuk ka dyshim se kjo është feja e vetme, dhe unë jam Zoti juaj, kështu pra më adhuroni vetëm mua, e mbi ajeti 92. O ju të dërguar, hani nga ajo që është e lejuar dhe e mirë, punoni mirësi e drejtësi, me të vërtet që unë jam i mirë njohur e i gjithë ditur për gjithë shka që ju punoni.
me të vërtej që unë jam I mirë njohur e gjithë ditur për gjithë shka që ju punoni. Edhe me të vërtet kjo feja juaj është një e vetme dhe unë jam zoti juaj. Kështu pra, mu friksoni. Muminun ajeti 51-52. Kështu kjo adhurim është bërë obligim mbi të dërguarin e ti deri në vdekje, ashtu si që Allahu ka thënë. Dhe adhuroje zotin tënd, deri sa të dvi ty e sigurta. Vdekja. Hijr ajeti 99. Allahu I përshkruan me lajket edhe të dërguarit adhurues të ti. Vetëm të ti janë çdo gjë që është në qiell e në tokë. Dhe ata që janë pranë ti me lajket, nuk janë krye lartë dhe nuk lodhen kur në adhurim ndaj ti. Enbija ajeti 19. Vërtet ata që janë me zotin tënd, me lajket, kur nuk janë krye lartë për të adhuruar atë. Ata madhërojnë lavdin e ti dhe ati bje në sejdë. A Araf ajeti 206. Allah I parlemron për ndëshkim të dhemshëm ata që janë mëndje mëdhenjë dhe nuk adhurojnë atë. Zoti juaj ka thënë, më thirrni mua, unë ju përgjigjem me atë, e ata që nga mëndje madhësia I shmangën adhurimit ndaj meje, ata pa dyshim, do të hynë në xhehenem me poshtërim. Ghafir, ajeti 60. Allahu na I përshkruan krijesat e ti të cilat I janë robëruar vetëm ati duke thënë, Burim nga I cili do të pinë robërit Allahut dhe e bartin atë ku të duan. Insana I ti gjasht. Dhe robërit e dëgjithë mëshirshmit, janë ata që eci në për tokë me qetësi. E kur atyre u drejtojnë ignorantët, ata u akthejnë me fjalë të buta e mirësi. Edhe ata të cilët e kalojnë natën para Zotit të tyre me ftyrë në tokë, sejdë dhe në këmbë. Edhe ata të cilët thonë, Zoti ynë, Largoje prej nesh ndëshkimin e xhehenemit. Vërtet ndëshkimi I tij është gjithnjë I pandalshëm, I përhershëm. Dhe ata që kur shpenzojnë nuk janë as shpordërues, as dorështrënguar, por mbajnë një të mesme të drejtë mes dy anëve. Dhe ata që nuk I luten ndonjë zot I tjetër me Allahun, që nuk e mbysin njeriu që e ka ndaluar Allahu, por vetëm kur e meriton në bazë të drejtësisë, dhe që nuk bëjnë imoralitet. Ndërsa kush I punon këto, do të marrë ndëshkimin. Ati dyfishohet ndëshkimin e ditën e llogarisë dhe do të banojë në të në xhehenemin e turpëruar. Përveç atyre që pendohen dhe besojnë dhe që punojnë mirësi e drejtësi, të tillëve, Allahu do t'u shndërrojë gjunahet në vepra të mira dhe Allahu është vazhdimisht falës I madh, kurdo herë mëshirë plot. Dhe kushdo që pendohet edhe punon mirësi e drejtësi, Atëherë ai me të vërtet pendohet para Allahut me pendim të sinqert. Edhe ata të cilet nuk dëshmojnë gënjeshtrën, edhe kur kalojnë pranë ndonjë loje të ligët, e biseda boshe largohen prej saj me dinjitet e nder. Edhe ata të cilet, kur u kujtohen ajetet e Zotit të tyre, nuk janë mos përfilës që mbyllin veshët e sytë ndaj tyre. Edhe ata të cilet thonë, o Zotë ynë, Në dhuron ne nga gratë tona dhe fëmijët tanë, ta tilë që t'jenë qëtësia e syve tanë dhe në nabëj prijes të të devotshmëve. Ata do të shpërblen me vendin më të lartë në xhenet për durimin e tyre. Aty do të takohen me përshëndetje dhe fjalë paqe e nderimi. Për të banuar në të, I shkëlqyer si vendbanim e si vendqëndrim thuaj. O Muhammed, Zoti im kujdeset për ju vetëm nga duaja juaj drejtuar atij. Por tani, me të vërtetë që ju e keni mohuar atë, kështu që dënimi do të jetë për ju I përhershëm. Furkan nga jeti 63 deri në jetin 77. Iblisi tha, O Zoti im, për shkak se ti më largove mua, unë pa dyshim do t'u zbukuroj atyre njerëzve rrugën e gabuar në tokë, edhe do t'i fus në rrug të shtrembur të gjithë, përveç robërve të tu të zgjedhur e të udhëzuar nga mesi I tyre. Allahu I tha, në të vërtet, ti nuk do t'kesh as pak forcë mashtruese mbi robërit e mi, përveç atyre të cilët të ndjekin ty në të gabuarën. Hijr nga jeti 39 deri në jetin 42. Allahu I përshkruan me lajket si adhurues të ti, dhe thonë, I gjithë mëshirshmi ka fëmijë,
lavdi qoftë atij. Ata janë vetëm robër të nënshtruar e të nderuar. Ata nuk flasin derisa të ketë folur ai dhe ata punojnë në komandën e tij. Ai e di çfarë ka para e pas tyre dhe ata nuk mund të ndërhyjnë përveç se për ata me të cilët ai është i kënaqur duke qëndruar me nderim nga frika e tij. Enbija nga ajeti 26 deri në ajetin 28. Dhe ka që thonë, e gjithë mërshirshmi ka lindur birë, fëmi, me të vërtet që keni sjell një gjë tepër të poshtër të tmerrshme. Nga jo që thatë, qetë po thuaj se shpërthyen, toka po thuaj se u qa e malet, sa su shkullen e su thërmuan. Për atë që im veshim birë të gjithë mërshirshmit, dhe kur nuk i shkon të gjithë mërshirshmi që a i të lindë e të ketë birë. Nuk ka as një në qeje në tokë që të mos i kthe të gjithë mërshirshmit si robë e i nënshtruar. Pa dyshim, a i një mirë gjithë se cilin për tyre dhe u ka bërë atyre numrim të plotët e imët, duke përfshirë në përlogaritjen e ti, edhe në ditën e kiametit, se cili për tyre do t'i paraqitet ati vetëm. Merjem nga ajeti 88 deri në ajetin 95. Të dërguarit gjithashtu janë robër të Allahut. Në lidhje me Mesiun, të cilin disa e marrin për Zot dhe të dërguar njëkohësisht, Allahu thot: Ai, Isa, nuk qe vetë se një rob. Ne i dhurua mirësinë tonë dhe bëm shembull për bejni Izraelit. Zuhruf, ajeti 59. Për këtë arsye i dërguari Allahut alayhis salam tha: Mos e teproni në lavdërime ndaj meje, ashtu siç lavdëruan kristianët Isajin, të birin e Mërjemës. Unë jam vetëm një rob. Sahabët thanë: Robi Allahut dhe i dërguari i Tij, transmeton Buhariu. Allahu duke përshkruar nderimet e mëdha të dhuruara Muhamedit alayhis salam, e përmend atë si rob në rastin e Isras kur thotë: Lavdia dhe madhështia është për Allahun, i cili e mori robin e Tij për udhëtim natën. Isra, jeti një. Lidhur me shpalljen, Allahu thot: Kështu i shpalli robit të ti, në Xhma jeti 10, duke përshkruar të dërguarin alayhis salam, Allahu thot: Kur robi Allahut u ngrit duke e lutur Allahun për falje, ata, gjinët u mblodhën turm rreth ti, si të ngjitur njëri mbi tjetrin, për të dëgjuar këndimin e pejgamberit. Xhin ajeti 19. Lidhur me sfidën rreth vërtetësisë së Kuranit, Allahu thot: Dhe nëse ju dyshoni për atë, Kuranin, që ne e kemi zbritur robit ton, atëherë bëni edhe ju një sure të ngjashme si ajo, dhe thirrni dëshmitarët tuaj përveç Allahut nëse jeni të drejtë. Bekareja jeti 23. Ibadeti në kuptimin e ti gjithë përfshirës. E gjithë feja është përfshirë në termin ibadet. Një hadith sahi tregon se Xhebraili alayhis salam erdhi tek i dërguari Allahut alayhis salam në formën e një njeriu të panjohur dhe pyeti atë për Islamin. Pejgamberi alayhis salam i tha: Islam është të dëshmosh se s'ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahut, e Muhamedi është i dërguari i Tij. Të falësh namazin, të japësh zekatin, të agjërosh Ramazanin dhe të kryesh Haxhin në Mekë nëse ke mundësi. Xhebraili e pyeti: Çfarë është imani? A i tha: Imani është të besosh Allahun, engjit e ti, librat e ti, të dërguarit e ti, ditën e gjykimit, kaderin në të mire në të keqe. Xhebraili pyeti: Çfarë është ihsani? A i tha: Të adhurosh Allahun si kur e sheh, edhe pse ti nuk e sheh, a i të sheh ty. Në fund të hadithit, i dërguari Allahut alayhis salam tha: Ishte Xhebraili, erdhi t'ju mësoj fen tuaj. Transmeton Muslimi. Të gjitha këto janë pjesë e fesë islame. Fjala din, fe, mban në vetvete kuptimin e përgjërimit e të nënshtrimit që nënkupton të adhurosh, të bindesh Allahut e të jesh i përulur për atij. Kjo është feja Allahut, kjo është islami. Fjala ibadet ka gjithashtu kuptimin e nënshtrimit dhe përuljes. Në arabisht mund të përshkruhet si tarik muabed, rrugë lëmuar. Kjo është kuptimi gjuhësor i fjalës ibadet. Dhe njerëzit ecin lehtësisht në të, por lloji i ibadetit që ne jemi urdhëruar të kryejm përfshin nënshtrimin dhe dashurinë maksimale ndaj Allahut subhanahu wa taala. Llojet e dashurisë. Shkalla më e lartë e dashurisë është tatayum, magjepsi e plot,
ndërsa shkalla më ulët e dashurisë është alaka, kur zemra është e lidhur ngushtë me atë që do. Pastaj vjen sababe, tërheqje kur zemra zbrapset nga çdo gjë tjetër, pastaj garam, pasion kur dashuria asnjëherë nuk largohet nga zemra, pastaj ashk, dashuria e flakt dhe përfundimisht tatajum. Kur thuhet që një person te jema Allah, e do shumë Allahun, kjo nuk kupton se ai adhuron Allahun dhe i robërohet atij sepse e do. Kur një person nuk e pëlqen dikën, por megjithatë i nënshtrohet atij, ky nuk është adhurim as robërim, sikurse nuk konsiderohet adhurim nëse do dikën, por nuk i nënshtrohesh atij. Ngjashëm me këtë, është ai njeri që mund të doj fëmijën ose mikun, por as kjo nuk konsiderohet adhurim e as robërim, ndërsa në adhurimin Allahut duhet patjetër të jenë të pranishme dashuria dhe nënshtrimi. Njeriu duhet të ketë dashurinë më të madhe për Allahun, e ai duhet të jetë më i madhëruar për robin se çdo gjë tjetër, sepse asgjë nuk meriton dashuri dhe robërim të plot përveç tij. Dashuria maksimale ndaj të tjerëve përveç Allahut. Dashuria maksimale ndaj të tjerëve përveç Allahut është dashuri e pavlerë, ndërsa madhërimi i të tjerëve përveç Allahut është adhurimi i kot. Allahu i madhëruar thotë: Thuaj o Muhammed, në qovë se etërit tuaj, djemt, vëlezrit, bashkëshortet, të afërmit tuaj, pasuria që ju keni fituar, tregtia tek e cila keni frikë humbjen dhe vendbanimet tuaja ku ju gjeni kënaqësi, janë më të dashura për ju se Allahu dhe i dërguar i ti, dhe se lufta në rrugën e ti. Atëherë pritni derisa Allahu të sjellë vendimin e ti. Allahu nuk e vën në rrugë të drejtë popullin e pabindur. Taube, ajeti 24. Vetëm për Allahun. Dëshuria dhe bindja e plot duhet të jenë vetëm për Allahun e të dërguarin e ti, a.s. dhe për të fituar kënajsin e ti. Dhe më e drejtë është që ata të kënajshin Allahun dhe të dërguarin e ti nëse jam besimtar. Taube, ajeti 62. Ibadetit e gjëra që janë të lidhura me të, si mbështetja e plot në Allahun, frika e të tjera si këto, duhet të jenë vetëm për Allahun, ashtu si që thot Allahu. Thuaj o Muhammed, o i tarë të librave të parë, e jeni të një fjalë që është e drejtë dhe përbashkët mes nesh dhe jush, të mos adhurojmë askënd përveç Allahut, të mos i vëmë shok ati në adhurim, e të mos marim të tjerë për Zota përveç ti. Pastaj në qovë sa ta largohen, thuaj ju, dëshmoni për ne se jemi musliman. Ali Imran, ajeti 64. Sigur të ishin kënaqur me atë që u dha Allahu dhe dërguari i tij, e të thonin: Allahu është më se i mjaftueshëm për ne. Allahu do të na furnizojë nga begatitë dhe i dërguari i tij nga lëmoshat. Tek Allahu i kthejmë shpresat tona duke ju lutur atij. Tauba, ajeti 59. Vetëm Allahut dhe të dërguarit të tij takon të japin. Allahu thotë: Edhe çfarë do që t'ju japi dërguari, merreni. Dhe çfarë do që ai ju andalon, hiqni dorë prej saj dhe kini frikë Allahun. Vërtet Allahu është i ashpër në ndëshkim. Hashr, ajeti 7. Allahu është i vetëm që na mjafton neve. Allahu thotë: E ata, besimtarëve të cilëve njerëzit hipokritu thanë: Vërtet, populli i dhujtarët ka grumbulluar kundër jush një ushtri të madhe, kështu që friksoi unë atyre. Por kjo në të vërtet, vetëm u ashtoi besimin dhe thanë: Ne na mjafton Allahu dhe për ne, ai është tregulluesi më i mirë i punëve. Ali Imran, ajeti 173. O pejgamber, Allahu është më i mjaftueshëm për ty dhe për besimtarët që të ndjekin ty. Enfal, ajeti 64. Ajeti i fundit ka kuptim. I mjaftueshëm për ty dhe për atë që të ndjekin ty është Allahu. Kush mendon se ajeti ka kuptimin Allahu dhe besimtarët bashkë me të mjaftojnë ty, ka bërë një gabim të madh. Allahu thotë: A nuk është Allahu më i mjaftueshëm për robin e tij? Zumer, ajeti 36. Si përfundim, ne mund të themi se termi rob, abd, ka kuptimin ati që është i robëruar Allahut, që i nënshtrohet edhe i ndjek ligjet universale të caktuara prej tij. Të gjithë jemi robër. Të marrë në këtë kuptim, të gjithë njerëzit, qofshin të mirë apo të qinj, besimtar apo mos besimtar, të caktuar për xhenet apo për xhenem, janë robër të Allahut. Ai është sunduesi, mbreti, zotruesi tyre, dhe ata asnjëherë nuk punojnë jashtë dëshirës dhe kaderit të tij. Asnjë i drejtë apo i prishur në besim nuk mund të dalë jashtë paracaktimit të tij perfekt. Çdo gjë që ai dëshiron mund të ndodhë, edhe pse ata nuk duan.
çfarëdo që ata duan, nëse Allahu nuk do, nuk do të ndodh, Allahu thot. Allahu thot. A mos kërkojmë fe tjetër në vend të fesë Allahut, dërgoj që ati është dorëzuar gjithçka në qiej e në tokë, me dashje, pa dashje, dhe tek ai kthehen. Ali Imran, ajeti 83. Allahu i madhëruar është Zoti I botëve, krijuesi, mirëmbajtësi, ai që jep jetë dhe vdekje, ai që kontrollon zemrat e tyre dhe I di punët e tyre. Ata nuk kanë zot tjetër përveç ti. E pranojnë apo jo këtë? E din apo janë ignorant ndaj këtij fakti? Por besimtarët e din këtë. I besojnë si dhe falenderojnë Allahun për këtë mirësi, jo si mos besimtarët që kundërshtojnë me kokë forci e mendje masi. Nuk pranojnë as nuk I nënshtrohen atij, edhe pse e din se Allahu është Zoti dhe krijuesi I tyre. Njohja e së vërtetës dhe mos pranimi nga mendje madhësia është një lloj dënimi më vete për këtë njeri. Allahu thot: "Dhe ata përgënjeshtruan ato, ajetet tona, padrejtësisht, dhe me mos përfidhje edhe pse në vetët e tyre ishin të bindur për to, se ishin nga Zoti." Neml ajeti 14. Ata të cilëve u kemi dhënë librin, e njohin atë Muhammedin, siç I njohin bijtë vet, e një grup prej tyre edhe pse e din këtë. Janë duke e fshehur të vërtetën, Bekare ajti 126. Ne dim se ty të brengos ajo që thonë, e ata nuk të përgënjeshtrojnë ty, por ata, mizor, mohojnë argumentet e Allahut, e nam ajti 33. Lojet më të ulta të ubudijes. Kur robi kupton se Allah është Zoti dhe krijuesi I ti, dhe sa I ka nevoj për të, atëherë kupton edhe robërimin që ai duhet të bëjë ndaj Allahut, Zotëruesi të çdo gjëje ndaj dhe e lut Allahun, kërkon nga ai dhe mbështetet në të. Mirë po në të njëjtën kohë, ai mund t'i bindet ose jo urdhrave të tij. Ai mund të adhurojë Allahun ose mund të adhurojë idhuj dhe shejtan. Ky lloj robërimi nuk është faktori që bën dallim midis banorëve të xhenetit dhe atyre të xhenemit, dhe as nuk thën dikën besimtar. Allahu thot: "Dhe shumica e tyre nuk e beson ndryshe Allahun, vetëm se duke I shoqëruar zotër të tjerë." Yusuf ajeti 106. Edhe pse I dhujtarët e pranojnë me dije se Allahu është krijuesi dhe furnizuesi I tyre, kjo nuk I ndaloi ata që ta adhurojnë të tjerë përveç tij. Allahu I madhëruar thot: "Po nëse I pyet ata se kush I krijoi qiejt e tokën, sigurisht ata do të thonë Allahu." Zumer ajeti 38. Thuaj: "E kujtosh toka dhe çdo gjë ka në të, nëse jeni që I dini." Ata do të thonë: "E Allahut." Atëherë thuaj ju: "Përse pra nuk mendoni?" Thuaj: "Kush është Zoti I shtaqijeve dhe Zoti I arshit të madh?" Ata do të thonë: "Allahu." Thuaj ju: "E pse pra nuk friksoheni?" Thuaj: "Në dorën e kujt është I tër pushteti I çdo sendi?" Dhe ai është që mbron e që prej atij nuk mund të ketë të mbrojtur, nëse jeni që dini. Ata do të thonë: "Në dorë të Allahut." Thuaj: "E si mashtroheni pra?" Muminun ajeti 84. 89. Shumë nga ata që flasin dhe e kuptojnë realitetin, faktin që Allahu është krijuesi I tyre, dëshmojnë vetëm këtë fakt. Ky është realitet universal, që e pranojnë besimtarët edhe mosbesimtarët, të mirët e të këqijt njëkohësisht. Që Allahu është krijuesi e furnizuesi e pranon edhe Iblisi bashkë me banorët e xhenemit. Në Kur'an thuhet: "Ai Iblisi tha: Zoti im më jep afat deri ditën e ringjalljes." Sada 79. Iblisi tha: "Zoti im, për shkak se më përzure, unë do t'ju zbukuroj të këqijat atyre sa të jenë në tokë, dhe gjitha ta do t'i largoj nga rruga e drejtë." Hijra 39. Tha Iblisi: "Pasha madhërin tënde, kam për t'i shmangur prej rrugës e drejtë që të gjithë." Sad 82. Tha Iblisi: "A e sheh këtë që ti e vlerësove mbi mua? Nëse më le të jetoj deri në ditën e kiametit, unë gjithsesi do t'i shfaros pasardhësit e ti, me përjashtim të një pakice." Isra jeti 62. Këto shembuj tregojnë si Iblisi, shejtani, e di që Allahu është Zoti, krijuesi I ti dhe krijuesi të gjithë të tjerve. Po kështu, edhe banorët e xhehenemit do të thonë. Ata thonë: "O Zoti ynë, ne na patën mundur të këqijat dhe si të tillë ishim populli I humbur." Muminun ajeti 106. Dhe si kur ti kishe parë ata kur të ndalohen para Zotit të tyre. E u thuet: "A nuk është kjo ringjallja e vërtet?" Ata thonë: "Po, për Zotin ton." Thot:
shijoje një pradënimin për atë që mohonit, e namajti 30. E domosdoshme është të zbatosh urdhrat e Allahut. Kushdo që mjaftohet vetëm me njohjen e kësaj të vërtetë dhe të atyre që kanë lidhje me të, por nuk i zbaton urdhrat e Allahut që përbëjnë realitetin e kësaj feje, që është adhurimi Allahut si vetëm i adhuruar, bindja ndaj urdhrave të Allahut dhe të dërguarit të tij, këta njerëz janë të ngjashëm me iblisin dhe banorët e zjarrit. Nëse ndonjëri beson se bën pjesë tek të veçantët e miqve të Allahut, e uliat, apo tek personat me dije të madhe që besojnë se bëjnë përjashtime, nuk duhet të binden urdhrave dhe ndalesave në Islam, atëherë ai është më i keqi i mosbesimtarëve dhe i heretikëve. E kush mendon se Hidri dhe të tjerë janë të përjashtuar nga urdhri për t'u bindur Allahut për arsye se e din kaderin e tij, thënia e tij është më e keqe se thënia atyre që e mohuan Allahun dhe të dërguarin e tij. Ky vazhdon të jetë i tillë derisa të futet me dëshirë në llojin e dytë të robërve të Allahut, që ka domethënie skllav në kuptimin e adhurimit abd. Në këtë mënyrë, robi adhuron Allahun dhe nuk adhuron askënd asgjë tjetër. Ai bindet urdhrave të tij dhe të dërguarit të tij. Ai ndihmon dhe i konsideron miq besimtarët dhe i kundërshton ata mosbesimtarët dhe njerëz të prishur që luftojnë besimtarët. Adhurimi i vërtet. Adhurimi është i lidhur ngushtë me veçimin Allahut në adhurim, që është dhe simboli i tauhidit, la ilaha illallah. E nuk është e njëjta gjë me atë që pranojnë Allahun si Zot, por nuk adhurojnë atë ose adhurojnë të tjerë bashkë me të. Fjala ilah, që zakonisht përkthehet si Zot, i referohet diçkaj ose dikujt që është zemra e adhurimit, me dashurinë maksimale, me përulje, respekt, nderim, frikë, shpresë kështu me radhë. Ky lloj adhurimi është ai të cilin Allahu e do dhe është i kënaqur me të. Me këtë cilësi ai përshkruan robërit e tij të zgjedhur dhe ky është mesazhi me të cilin ai dërgoi të dërguarin. Fjala ila, që zakonisht përkthehet si Zot, i referohet diçkaje ose dikujt që zemra adhuron me dashuri maksimale, me përulje, respekt, nderim, frikë, shpresë kështu me radhë. Ky lloj adhurimi është ai të cilin Allahu e do dhe është i kënaqur me të. Me këtë cilësi ai përshkruan robërit e tij të zgjedhur dhe ky është mesazhi me të cilin ai dërgoi të dërguarit. Ndërsa fjala rob, abd, me kuptimin i nënshtruar, muabed, ndaj ligjeve të vendosura nga Allahu në veten e tij apo në përgjithësi, e pranon apo e mohon këtë dikush. Në kuptimin fjala rob përfshin besimtar dhe mosbesimtar. Adhurimi dhe robërimi. Në bazë të ndryshimit midis adhuruesit abd dhe atij që është i nënshtruar muabed, qëndron dhe ndryshimi ndërmjet realitetit fetar ku futen adhurimi Allahut, feja dhe adhuruesat, të cilët ai do dhe është i kënaqur me to. E për shkak të cilave ai do t'i nderojë njerëzit me xhennet dhe realiteti universal i cili është i njëjtë si për besimtarët dhe për mosbesimtarët, të mirët dhe të këqijt. Kushdo që mjaftohet vetëm me realitetin universal dhe nuk e ndjek realitetin fetar, është një pasues i iblisit mallkuar dhe një nga ata që e mohuan Zotin e botëve. E njëjta gjë vlen edhe për atë që vepron disa urdhëresa apo u përmbahet disa ndalesave nga realiteti fetar dhe i mohon disa të tjera. Besimi këtij të fundit dhe pozita që ka ky person tek Allahu do të jetë aq sa ka pranuar nga realitetet fetar. Kjo është një çështje shumë serioze, në të cilën shumë janë gatëruar dhe shumë nga ata që kanë dashur t'i afrohen më tepër Allahut janë hutuar. Bile në këtë gabim kanë rënë edhe shumë dietar të cilët pretendojnë se e kuptojnë këtë realitet, se e kanë të saktë tauhidin dhe se kanë dituri, aq shumë kanë humbur të tillë saqë vetëm Allahu e di numrin e saktë të tyre. Paracaktimi hynor. Dietari Abdul Kader, Allahu mëshiroft, duke i referuar kësaj, shpjegon se kur vjen puna tek çështja El Qada u El Qader, shumë njerëz nuk e prekin fare këtë temë, por me që mua më është hapur një dritare e vogël me mirësinë e Allahut për të kuptuar këtë çështje, mendoj të sqaroj të vërtetën rreth kaderit me ndihmën e Allahut edhe për hir të tij. Njeriu i vërtet është ai që e përballon kaderin e Allahut, e jo ai që i dorëzohet dhe i nënshtrohet atij duke mos vepruar asgjë. Ata të cilët e pranojnë realitetin universal, që Allahu është krijuesi, zotruesi dhe një pranim të atill
e konsiderojnë penges në kryerin e realitetit fetar. Njeriu I vërtet është ai që përballon kaderin Allahut, e jo ai që I dorëzohet dhe I nënshtrohet atij duke mos vepruar asgjë. Ata të cilët e pranojnë realitetin universal që Allahu është krijuesi, zotruesi dhe një pranim të tillë e konsiderojnë penges në kryerin e realitetit fetar, ndahen në shkalla të ndryshme. Më ekstremistët e tyre përgjisojnë në nështrimin ndaj realitetit universal, duke justifikuar me veprimet e tyre në kundërshtim me regullat e fes, me paracektimin, kaderin e Allahut. Kjo që shej u shpjegoj, mësi për shpikërisht ajo që Allahu dhe dërguar I ti urdhëruan, por shumë njerëz gabuan në këtë çështje. Ata ndoshta mendojnë se kaderi mund t'i bëj ata, apo dikën tjetër që t'jeti pa bindur në kryen e gjunave, bile edhe kufër. E përsëri, të mendoj se kjo po ndodh sipas dëshirës kaderit Allahut dhe sipas vendimit të tij. Ata mendojnë se ti nënshtrohesh kësaj është esenca e fesë dhe adhurimit. Thënja e tyre është më e rëndë se kristianëve dhe çifutëve dhe ajo është e ngjashme me thënien e mushrikëve kur than: "E ata që I shoqëruan Zotin do t'i thoshin: Sikur të donte Allahu, nuk do t'i bënte shok as ne as prindrit tan, as nuk do t'i ndalonim ndonjë gjë kundër dëshirës së tij." Kështu pa të ngënjur, dhe ata që ishin para tyre, derisa përjetuan dënimin ton të ashpër. Thuaj, a mos keni ndonjë fakt et na e prezantoni atë neve? Ju mbështetin vetëm në hamendje, në të vërtet vetëm gënjeni, e na majetin 148. Ata ushqejmë atë të cilin si kur të donë të Allahu do të ushqente, jasina e ti 7. Ata pastaj thanë, si kur të kishtë të dashur Rahmani, Allahu, ne nuk do t'i adhuronim ata, as idhujt as meleket. Ata nuk kanë për këtë që thonë në një fakt. Ata vetëm se gënjejnë. Zuru fajti 20. Sigur ata të kishin qenë të udhëzuar në rrugë të drejtë, do ta dinin se kaderi I urdhëron të kënaqim atë që kanë të bëjnë durim ndaj vështirësive si varfëria, frika dhe sëmundjeve që mund të bien. Allahu thotë: "Çfarë do e keqë që ndodh, nuk mund të jetë ndryshe vetëm se sipas caktimit të Allahut. E kush I beson Allahut, ai ja udhëzon zemrën e tij." Allahu është I gjithdijshëm për çdo send. Të gabun, ajti 11. Disa nga të parët tanë të mirë se lefët thanë, kjo I referohet një personit të cilin e ka goditur fatkeqësit, por ai e di se kjo është nga Allahu, prandaj bën durim dhe shpreson shpërblim. Allahu thotë, nuk ndodh asnjë fatkeqësi në tokë, as në trupin tuaj, e të mos jetë shënuar në librin Lauhi Mahfud, para se të ndodha jo. E kjo për Allahun është e lehtë, ashtu që të mos dëshpëroheni tepër për atë që ka kaluar, e as të mos gëzoheni tepër me atë që ai ju ka dhënë, sepse Allahu nuk e do asnjë arrogant që u lavdërohet të tjerëve. Hadid, ajeti 22-23. Të dërguarit dhe kaderi. Buhariu dhe Muslimi transmetojnë se dërguari Allahut alayhis salam tha: "Ademi dhe Musa biseduan mes tyre. Musa tha: Ti Ademi, të cilin Allahu e krijoi me duart e veta dhe I frymëzoi shpirtin, I bëri me lajke të bije në sejdë dhe të mësoj emrat e të gjithë sendeve. Pse na nxorre me gjunaje që bëre ne dhe veten tënde nga xheneti?" Ademi tha: "Ti je Musa, të cilin Allahu e zgjodhi për t'i dhënë mesazhin e tij dhe të veçoj duke të folur pa ndërmjetës. A nuk ke parë se një gjë e tillë ishte shkruar për mua përpara se të krijohesha?" Musa tha: "Po." I dërguari alayhis salam tha: "E sfidoi Ademi Musën." Ademi nuk e përdori kaderin si një justifikim në diskutimin e tij me Musën, duke menduar se një mëkatari I lejohet ta përdor kaderin për të justifikuar gjunaun e tij. Muslimani dhe ai që ka pak logjik mund ta thotë këtë. Nëse do të ishte I lejuar justifikimi me kader, atëherë do të ishte justifikim edhe për Iblisin, për popullin e Nuhut, e Hudit, e për çdo mosbesimtar. As Musa nuk ishte për qëllim të qërtonte Ademin për mëkatin e tij, sepse Ademi u pendua tek Zoti I tij dhe Allahu e fali dhe drejtoi në rrugën e drejtë, por ai po tregonte se si pasojë gabimit të tij njerëzit u nxorrën nga xheneti. Prandaj edhe Musa e pyeti: "Pse na nxorre me gjunahin që bëre ne dhe veten tënde nga xheneti?" E Ademi u përgjigj se kjo ishte shkruar për mua para se të krijohesha, pra edhe vepra dhe pasojë që lidhe me të ishin të paracaktuar nga Allahu. Prandaj çfarëdo vështirësie që mund të na bjerë, duhet ta pranojmë, sepse kjo tregon se ne jemi plotësisht të kënaqur me Allahun si Zotin ton. Çështja e mëkatit. Kur bëhet fjalë për mëkatin,
themi se robi nuk duhet të bëjë mëkat, por nëse ai bën, atëherë duhet kërkoj falje, të pendohet për çdo gabim e të bëjë durim për çdo fatkeqësi. Allahu thot: Ti bëj durim se premtimi i Allahut është i vërtet. Kërko falje për mëkatin tënd, lartëso me falënderim Zotin tënd mëngjes e mbrëmje. Ghafir ajeti 55. Nëse ju përjetoni ndonjë të mirë, ata i dëshpëron ajo, e nëse ju godet ndonjë keqe, ata gëzohen për të. Por, në qovë se ju bëheni të durueshëm dhe ruheni, dinakëria e tyre nuk mund t'ju bëj dëm as pak. Është e sigurt se Allahu e ka në dorë atë që punojnë ata. Ali Imran 120. Por, nëse duroni dhe ruheni, ajo është gjëja më vendimtare. Ali Imran, ajeti 186. Sepse ai që ruhet dhe bën durim, s'ka dyshim se Allahu nuk e humb shpërblimin e punëmirëve. Yusuf, ajeti 90.